Ne kemi nisur diskutimin për sot, është e premte dhe natyrisht të premteve, bisedat tona janë më të lirshme sepse me vajzat që kam në studio realizojmë tema nga çmime të ndryshme, mirë se erdhët, mirë se të gjetëm derën tonë. U rikthyem të premte në shtëpinë tonë. Si keni qenë, keni marrë ndonjë çik like, komente për gjatë këtyre transmetimeve këtu te vila? Se kam vënë çdo kryzdim. Ndërsa un kam një super lajm, inserti për si të fitojmë para në Instagram ka arritur 80,000 shikime. Po, kjo është shumë klikim. Shitojmë që në kjo pjesa? Po, pa qa nuk e di, unë thjesht di që mua më kanë shkruajtur shumë persona në Instagram, njerëz të njohur, të panjohur, si të bëjmë para, pa. Por që natyrisht mjafton të ndjekin insertin dhe do të kuptojnë gjitha rregullat e lojës. Meqense jemi tek Angela, për këtë javë jam marrë me punëdore. Për këtë javë jam marrë me punëdore, kisha shumë dëshirë. Grepin jo, që ndisjet, ndoshta mund të bëj diçka. Kisha shumë dëshirë që të bëja gati një diçka të qëndisur, por nuk arrita dot. Qendra, po bëm paje, Niki. Ndoshta, për javës tjetër, nëse do kem bërë diçka gati, do ta sjell pa tjetër. Shiko, për te shumave, tani ju kam folur pak mamat për pjesën e pajës, sepse që të treja ju kemi kështu beqare. Flasim, mamotër, flasim, po kujtë i thonë. Mirë, mamat mund të kemë filluar të përgatisin diçka. Ësë, përsa të kanë traditën, e kanë... Me gjitha të Niki, nga të intervistuarit rastësish që kam pyetur në krye qytet, rezultojnë që nuk e ruajnë më traditën asë të rriturit. Kështu që gjykoj që ne vajzave në pëlqen shumë që ti kemi ato që ndisme atë... Do shta pjesa e qytetit, jo, po ndo me stoj se... Mu flasë në krye qytetit, besoj që vazhdojnë kjo tradit. Unë do thoja që neve vajzat në pëlqen pjesa e të që ndisme, apo në pëlqen të pantalonat, në pëlqen të këmishat, ama në shpi nuk i duham. Angela, ti ditë që ndisë është vetë? Le të themi pak, por që kam kohë pa u praktikuar. Kur kam qenë e vogël, në shtëpi keni kështu ndonjë qendër? Po, kam ngelur nga paja e mamit. Nga paja e mamit, do të çka bën nënat edhe të bëra mandor. Po, po, po. Unë ditë që ndis, mbaj mend që mami më ka mësuar kur isha e vogël ca kështu gjëra shkop ose ngjen gjashtë. Të vogla, gjëra të vogla, kryqë ndisme me biz, shumë e bukur, është e veçantë. Megjithëse më duket pak më e vështirë. Me grep edhe me grep, po. Me biz? Po. Çfarë është biza? Grep në këtë jetë? Është një lloj greqe, nuk je informuar nga kjo. Jo, grep jam shumë rast. Është pija e çentrove, çentro të tavolinës që kanë hapësirë midis, ndërsa që ndisa pastaj është komplet ndryshe, bëhet me fije molinetë ndryshme, po, edhe në copë, në çarçaf, në jashtë. Janë të kornizat që janë tani më trend. Ajo është letimi. Megjithatë, le të ndjekim insertin. Mendoj dhe më vonë do them që kam mbetur tradita, ndoshta jo shumë e theksuar, por që kam mbetur. Ke shkuar në insertin, kë intervistuar? Unë nuk kam intervistuar një person që merret, pasi le të themi që nuk arrita dot ta gjeja në një periudhë të shkurtër. Kam pyetur vetëm kalimtar të rastit, të cilët më kanë treguar. Ja të shohim se çfarë është menduar ose çfarë thon njerëzit në rrugë, ata që e njohin, ke marrë dhe besoj mosha më të mëdha, jo vetëm. Ka marrë mosha të ndryshme dhe ka përgjigje pozitive dhe negative nga të dy brezat apo tre brezat. Po. Ndërsa meshkujt nuk i kanë përfshirë sepse të gjithë thonin jo, nuk di çfarë është. Jo, mund t'i pyesje për shembull, a doje një kjo do ishte më interesante. Kjo do ishte më interesante. Fita një zotria, keni materiale të qëndisura në shtëpi? Edhe më tha nuk e di, nuk e di çka ka gruaja në sirtar. Thash në shtëpi mbi televizor, nuk e ka idenë se çfarë. Kam parë ndonjëherë se çfarë ka gruaja në sirtar, më tha. Natyrisht nuk e bëra pjesë të. Nuk hyn në punë të grave. Ndjekim insertin. Në çdo shtëpi shqiptare, dikur ishin të ekspozuara punimet e dorës, të vendosura mbi televizor, mbi tavolinë apo në dhomën e gjumit. Sot, të qëndisurit nuk është më trendi kohës. Nga qytetarët që kemi pyetur, ata që posedojnë punë artizanale, numërohen me gishtat e dorës. Keni punimet të qëndisura në shtëpi? Jo. Keni punimet të qëndisura në shtëpi? Jo. Kam. Çfarë keni kryesisht? Të ndryshme, se unë jam shumë e pasionuar me qëndisjes. Traditë familjare, mama ime ka pas qëndisur shumë, edhe unë e kam ushtruar, për kënaqësi kuptohet. Duhet bërë më shumë promovim, kupton, për këto ekspozitat artizanale, që se ka të rinë që dhe se një ofis si aktivitet. Ka
që e njofin, që e ushtrojnë, por është artë. Dhe arti nuk e bën kushdo, e bën ai që e ndjen, ai që ka aftësi për ta bërë. Kam kushut që ndisra tip që vjen në tavolinë, po çanta. I keni qëndisur vet apo? Vet. E ruani traditën e qëndisjes? E ruajmë. Shumë interesante. Keni punime të qëndisura në shtëpi? Jo. Ja. Nuk e keni ruajtur traditën? Ja. Jo, jo, nuk kemi. Faleminderit. Të qëndisura, jo, të punuara me grep. Çfarë keni kryesisht? Kam ulesën e krevatit që kam për vetë, me grep, edhe qendrot vogla që i kemi pas bërë. E ruani këtë traditë në familjen tuaj? Unë kam qef edhe i bëj gjëra. Po fëmijëve, ua keni trashëguar? Unë një djalë kam, 23 vjeç, sa koma. Plus që djemë nuk para e preferon. Se du në ato, vetëm ne. Unë qysh se kam qënë re shumë, kartë përdore. Është një gjë e bukur që e bënë. Vërdet ka sot në përdujqane, por ajo është një gjë e bukur se edhe e bënë vetë, e bënë sido vetë, në gjyra të gjitha. Unë kam bërëzdoj gjë dhe mulesa tavolinash, e qëndro tavolinash. Ju pëlqejmë punimet e qëndisëra? Jo. Kur prodhimet industriale mungonin, punët artizanale vlerësoheshin shumë, por me kalimin e viteve, puna e dorës është harruar. Sot, kërkesat për materiale të qëndisura janë të pakta dhe plotësohen me përdorimin e makinerive të programuara, duke përftuar produktin për një kohë më të shkurtër. Materialet e qëndisura, të personalizuara, pëlqejnë më shumë, kryesisht nga nënat e reja, për fëmijët e tyre, me inicialet e emrit, personazhet vizatimor, apo shprehje të dedikuara. Unë shoh një art që ka filluar në një mënyrë tjetër, por që nuk është harruar dhe është përpunuar. Sipas studimeve, ky art i punimeve me dorë të qetësonte stresin, të qetësonte psikologjikisht, pra ishte një lloj terapie. Për gjithë ato që e praktikoni. Kishte shumë efekte pozitive, negative nuk gjeta asnjë. E kush ishin efektet pozitive të qëndisurit? Përpos atyre që tha Niki, të relaksonte, të relaksonte me diçka, mendja jote vazhdon punon, pra je më i lumtur kur e shes diku. Nuk mund të rezistosh një bukurie që ke bërë vetë dhe që është qëndisur. Në fund fare prodhon art. Është produkti jot. Prodhon art. Një gjë që e ke ti që mban firmën tënde. Jo, unë thash dhe vajzave që shumë mirë që ndis, nuk jam ndonjë specialiste, po e kam shumë dëshirë të pjesën e punës me dorë. Tani kur ke qenë vogël, nëna të bënte çorape leshi ty ose mami, po. Po mami. Po po, me dorë, po me dorë. Unë i pëlqej shumë fat. Madje ka është tendencë në Facebook ka plot adresa që janë vajza, deri tani vajza djem nuk kam parë. Janë pa ka dhe djemë. Punime me shti. Ka dhe djemë, kemi patur të zonë të shkuara. Marketojnë gëgja mirë vete në fakt në punimet personalizuara për bebet, për se lindura, po edhe për të rritur. Unë vetë kur s'do e përri. Êshtë diçka e bukur. Ka dhe vajza në Instagram, se më qënë se ishte burim fitimi të ardhurave, mjaft të ardhurave. Ka faqe në Instagram që tregtojnë edhe që personalizojnë punime me dorë, me qëndisma, me shtiza. Dhe përpos kësaj, kam nisur edhe gdhëndit në dru, punimet personalizuara, ndoshta punimet e tjera. Brenda dhe jashtë vendit, jashtë vlerësojmë shumë. Ndoshta mund ta trajtojmë në një nga të premtet tona të përjavshme. Kalojmë pak tek tema e Nildës, se është një temë që mezi po pret, mezi po pret. Është një gjë nga jeta jone e përditshme, është flirti, flirti në ambientin e punës. Për shembull, vjetëm në ambientin e punës. Po sepse është pak më ngacmuar se pak se në rrugë është normale, në lokal ose në ambiente publike. Atë te puna, tak, për shembull, të pëlqen të hënën, prapë të martën atë ke. Edhe fillon pastaj polemizohesh me veten, situata është një çik më ngacmuar se janë me kolegët. Po pyet pra pyet. Ku zgjodhe këtë temë ti? Po, çfarë të ngacmoj këtë gjë në një gjë? Pse u ngacmove ti nga flirti, nga kjo temë? Për të bërë bujë në internet, Niki. Për të zgjedhur një temë kështu nga këto pikante. Thjesht marketim. Për të marrë like. Asgjë më shumë. Çfarë mendimi kanë gotat për flirtin? Këto të dyja e ke fjalën. Po ja, po marr mendën. Të rrezikshme, për shembull, flirti në ambientin e punës? Ka lidhje me fjalën. Do të thonë se kanë
çmuarën më njëherë. Jo, nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. Nuk ka njëri me ty. Kush e pyet ti vajzën ka ndodhur apo jo? Jo, çfarë mendon në përgjithësi? Në ambient e pune, jo, nuk më ka ndodhur asnjëherë, megjithatë nuk e paraqyjoj secili ka zgjedhjet e tij në jetë, secili bën atë që pra që kosa unë nuk dëmtohem, se cili mund bëjt çfarë të dojë. Paqe në botë. Familia? Respekt. Unë dhe thëjë që është diska problem, është diska e veçantë, midis dy personave që nuk njihen. Kështu që, pse jo, ndodhë jo vetëm në ambjendet e të punës, po ku do? Do me thënë një person të ndonë që të njohi? Nuk ndodhë vetëm ata që s'nje, në ambjendet e punës njërë se mund të ndodhë në gjdo lojë. Thjesht duke u njohur është fillimi dhe nisen flirtet për ta njohur më tepër. Të ka ndodhur të lexosh tani për temën meqense ti e ke trajtuar dhe përmes inserteve. Miki nuk na thanë se vetë cilët persona janë ata më të prirur të predispozuar për të flirtuar. Se nuk është vetëm çështja ti jesh kam përshtypjen unë që ai fillimi juaj. Po jo, Niki, jo. Okej, përgjigjë Nikit se pastaj vazhdojmë. Jo, ideja është njerëz që rrinë gjatë me njëri tjetër në një ambient pune kanë të gjithë shanset që të lindin ca shkëndijat vockla, të lëvizin ca flutura në stomak, edhe është nga gjërat më normale, në fakt. Punar se deri ku e çon. Mhm. Flirtin. Ke arritur ndonjë rezultat? Personalisht apo nga insertet? Personalisht. Funksionon, më duket gjëja më normale e botës, por në ambientin e punës është pjesa tjetër e kolegëve që janë kështu. Ka një gjë atje. Edhe janë gjithkohë, janë duke të hetuar, po edhe nuk bie në sy. Ne po të mund ta kemi bërë vetëm përpara këtë gjë? Po sigurisht. Ne ndjekim çfarë materiali do ndjekim të parë. Çfarë të kalim? Është një pantonim, janë dy artistë të rinj, të diplomuar, aktor, regjizor. Okej, okay, është çfarë është ky fenomen? Kemi realizuar, po, kemi realizuar ca pantonima, ca sjellje të vogla se si mundesh të flirtosh në zyrë, në syrin e atij që e kolegut që të sheh ty se çfarë po bën dhe mos kujtose po ma herë. Dhe është Evis Budin, është Evisa Budini dhe Josif Sina, të dy bashk, koleg shumë të mirë, shok shumë të mirë, bënin sikur në ambientet e radios. Ja ta shohim një herë. Pra, ti ke treguar një shenjë flirtimi. Ky jo, unë ai, ai Miki. Po jo si ti që bënte kështu si pamendje, që çik. Po kjo ndodh në fakt. Mirë, është një sinjal që ti e merr. Kjo shohim 3 ditë trak tak. Te e katërta çfarë ndodh? Te e katërta është. Ftojmë për çaj. Ti e durimi duhet ta shohim. Ne shohim të dytën. Tani kjo vajza bën sikur nuk do. Bën sikur nuk do ai vajza tani. Po mirë, unë e mendova se janë pak e mendova se flirtet do janë thjesht shikime apo aha, shikime. Apo jam në kohën e vjetër unë. Pikërisht. Në fakt dita e parë ishte një çik kështu, dita e dytë ishte me prekje. Mori guxim djali. Ditën e tretë s'di çfarë të them. Ja, shohim edhe ditën e tretë një herë. Tani muri ishte i bardh. Thoni çfarë të doni. Po ishte shumë i trash. Ka dritë aty. Po kishte edhe nerv. Në fakt po unë me ndjej flirtin që donin të dy. A shumë mbyll me as. Po nuk mund të ndryshonte thjesht vendin ku punonte? Po e fjalë, nuk bëhet fjalë. Po tani flirtin sigurisht ndodh me dy, sa Angela thotë mendoj se flirtonin të dy. Si mund të ndodh? Ky ishte ti. Ky ishte nga Smir, një flirt të skuar keq. Ose një flirt sipas eksperiencës tënde.
Jo, s'është një eksperiencë, unë po mendoja të ndërtoja një etyd që do tjetë në veprim, në zhvillim, ose vetëm ditën e parë dhe vetëm planin e shikimit, vështrimit, por që edhe t'japin, t'marin, t'kuptoj me njëri tjetrin, sepse në periudën e flirtit kam përshtypjen që njerëzit komunikojnë me sy edhe me gjeste më shumë se sa me fjalë. Pikërisht, po. Që është pikërisht, ne edhe pikërisht, po prisja shikimet, pra nuk i pas në sekundi. Është rast të flirti? Pse jo? Se mos tjetë edhe trahti fundi a fundit. Po, sepse mbetet vetëm tek flirti, pra, nëse varet kush flirton. Varet kush flirton, varet në çfarë statusi janë me njëri tjetër, po jo, nëse je i palidhur edhe ke një flirt edhe po e pëlqen, okay, nëse ke një lidhje edhe një flirt, që të shkem atë është trahti. Mbajmë këtë temë që kemi trajtuar sezone më parë, kam patur të ftuar profesor Edmond Tupen. Ka trajtuar në mënyrë të mrekullueshme temën dhe këtë fenomen të flirtit dhe ai e cilësonte si gjën më të bukur, kënaqësinë më të madhe që mund të marrë njeriu, edhe që duhet të qëndrojë deri tek flirti. Aty është bukuria, nëse kalon kufirin, bie komplet magjia. Dhe është ai kristali që po ta prekësh thyet. Po, e njëjta gjë ishte edhe me Flora Shkëmbin, kjo terapiste e cila hipnotizuesja, e cila Flora. Jo, nuk ndodhi, nuk na hodhi shigjeta, por që gjithsesi ishte një koment shumë profesional i tyre. Kalojmë tek inserti sepse na duhet me pasta vendimi, mendimi qytetarëve rreth kësaj teme apo jo. Oh, më përpara dua t'i kërkoj regjisë vetëm 3 sekonda që të artikuloj shumë shpejt. Shumë e vështirë për të marrë opinionin e njerëzve për flirtin në punë. Ishte e pamundur. Jo, nuk duhet, nuk ka mundësi, s'është kjo. Thjesht nuk doin të pranonse, vetëm kaq. Diku e pranon, diku nuk e pranon. Ndjekim këtë vox pop. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Flirti mes kolegësh, nisi aventurë dhe mbaron, ja, kësaj nuk i diet. Sondazhe të ndryshme thonë se pëlqimi në ambientin e punës bëhet thjesht për të kaluar kohën. Në fillim ka sinjale dhe shenja për të parë nëse do të ketë një përgjigje, të guxosh të hidhesh në sulm apo të rish aty ku je. Vajzat bëjnë të vështirën, djemt hedhin grepat, por ndodhe dhe e kundërta. Rastet kur mbetesh në këtë rjet kanë plot shanse të kthehen në romanca të adhurueshme. Po cila është pjesa margëtuese e flirtit brenda një vendi pune? Çfarë mendojmë ne për flirtin mes kolegësh? Ndjekim opinionet. Pjesa margëtuese e flirtit brenda në një vend pune. Nuk e di. Nuk e di se më ka ndodhur ndonjëherë. Mendoj që nuk është e nevojshme, sepse po të ngatrohen marrëdhëniet, ndikon tek performanca në punë. Së di se kam bërë në... Çfarë mendon për flirtin brenda të njëjtit vend pune? Po nuk është okay, më mendoj. Po sepse të impakton në punën profesionale, shikoj. Nuk jam dakord fare. Pjesa më argëtuese që ka flirti brenda ambientit punës? Nuk ka argëtim, s'besoj. Nuk e di sepse nuk e kam provuar ndonjëherë. Çfarë mendon për flirtin ambientin e punës? Nuk mendoj fare për flirtin, e jo më për flirtin në punë. Nuk s'është një temë që më tërheq shumë. Çfarë mendon në përgjithësi për flirtin ambientin e punës? Është i panevojshëm. Nuk kam eksperiencë, por shumë duhet të jetë. Varet sepse që ambienti është, ose varet dhe personi që do të filtroj dhe varet se sa është i martuar apo jo. Në qofë se është i martuar? Së shërgëtu se fare, më duket, nuk e di. Ke provuar të flirtosh brenda vendit punës? E ja, asnjëherë. Më se di se kam provuar ndoj njerë. Qëfar me ndonë për flirtin? Nuk e mendoj dot, një gjithë që se kam provuar në ambientin e punës. Nuk e di, jam pa punë. Kur shikon ndo një brenda stafit që pëlqehet? Po nuk pëlqehen do të me njëra tjetër nëse besoj që qëtë gjithë pëlqehen seksin e kundërt. Unë nuk kam aty asë kënd vërdal. Edhe për të punuar punojnë për femrat, shu që punë e tyre se që bëjnë.
pam një sinqeritet të tepruar te të gjithë intervistuarit. Hilda. Ishin të gjithë Madonna. Në fakt pyetja ishte sa argëtuese, pjesa më argëtuese e flirtit në zyrë. Asnjëri e kishin kështu. Ishin të gjithë të prerë. Su argëtu asnjëri. Ishin të prerë të gjithë. Ku e bëdi që ishin prerë, kishte ca të lakuar. Jo, nuk i pa. A ndonjë vend aty mes jush? Pse kështu? Apo? Po, pse do na ndash ne ki? Do të ndaj, po do t'ju sjell dikë aty në mes, sepse nga flirti do kaloj tek fitnessi. Aha. Keni ndonjë marrëdhënie të mirë me fitnessin? Deri diku. Fitnessin unë duhem që kam marrëdhënie shumë të mira. Ku është kamera? Njihni ndonjë që merret me fitness? Po, vaj shumë. Vajz. Vajza dhe djem. Po. Unë do t'ju sjell një çun tani, është ala. Bravo Niki. 2 eca metra apo 1.93? Hajde. Ha një trup të palestruar. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Është bodybuilding, ka marrë pjesë në kampionat. Okej, un kulem këtu, kështu që ratohet. Ajo hapet, shtyhet pak më ande, mund të spostosh apo e ke hapur? Jo, është në rregull. Është në rregull. Mirë, nuk do të shtyhesh më ande kështu. Falenderoj mobilerin se që ka shumë rahat. Po si është kjo rrugë? Ule. A marr quhet mobileria, kështu që unë ta falenderoj Olkin sërish sepse këndin e verdh që na ka sjell, e kemi shumë komod për gjithë ftuarit. Elio, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën, është shumë mirë. Të kemi vënë mes si veshkan mes. Si sa e puna djalëve. Djesh mirë, djesh rehat aty? Jo, ma Anxhela që është atje, jo, nuk mund të ndihet. Anxhela po, okay. Mirë. Prandaj Anxhela është më mirë Elio. Tani Elio Gjonaj, ka 3 vite që merret me palestër, me ka marrë shumë seriozisht palestrën, fitnessin. Si e del o pa 3 vjet? Për 2 muaj ka rrëzuar 10 kg, apo jo? Po, jam saktë me të dhënat që më ke dhënë. Dhe e do shumë këtë pjesën e konkurseve që lidhen me bodybuilding, fitnessin dhe në fakt ky sport po merr shumë për masa tek të rinj, po e pëlqejnë vazhdimisht të rinj pjesën e fitnessit dhe të marrit me palestër, të formojnë një trup të bukur. Dhe sigurisht të bëj një jetë më të shëndetshme përmes aktivitetit fizik. Me të bëjnë para. Po nuk e seriozisht nuk po e bëjnë para. Do të them, do të dalë. Çfarë do të thuash ti me këtë moralin tënd? Po të them që kushdo mund t'ia dalë, se ka dalë Elio, ka 3 vite në fakt dhe ka marr pjesë në 2 kompeticione të bodybuilding. Mund të brenda 3 viteve ke marr pjesë? Brenda 3 viteve po. Ja, njërë pas tjetër. Si bihet nga pesha njërë, e fillojmë 10 kile për 2 muaj? 10 kile për 2 muaj, atër u ma një dietë strikte. Strikte, të rep dhe... Që do me thënë? Që do me thënë? Qëfar hati? Thuaj sekretin të në me pak fjallë. Vetëm pilaf. Pilaf. Vetëm pilaf, pa gjallë, pa krip. Kinez, kinez, filipinez. Dhe fileto, pa krip. Atër, mëgjesi jotë si është? Mëgjesi im është... Pilaf? Jo, pilaf është pak e shërë. Oris të shërë. Në 7 në gjesit. Në 7, në kam vaktin e parë. Në orari rrëta është në 7 i në qërek që bët? Ta 7 i qërek është kam vaktin 2 dhe në me gjithë dhe di më rrëmë në vaktin. Së pësohen në orarit. Gjesit të shërë. Pastaj? Gjesit kam të shërë, pastaj gjatë gjithë ditës perime, fileto, pilaf. Ky është rregulli i bazë. Asnjë gjë tjetër. Po kush e ka sugjeruar këtë? Këto janë disa rregulla që i përdorin gjithë ata sportistë që me këtë sport. Sepse duhet gjatë aktiviteteve dhe gjatë kompeticionit duhet të jesh dhjam, duhet të jesh vetëm duhet të ushqesh vetëm muskujt dhe dhjamit të digjit. Është pjesa më e vështirë paktën tek meshkujt, pjesa e barkut, kështu që pjesa e barkut është shumë e vështirë. Ti pastaj me barkun më përpara apo jo? Unë në fakt kam qenë shumë i dobët. Ke qenë shumë i dobët. E ka ndihmuar. Fitnessi mund na shërbej edhe për të shtuar në peshë. Patjetër, mund të shërbej shumë edhe për të shtuar në peshë dhe për të humbur peshë. Ah, ky shumë i ti. Ai e di. Ky me barkun e shkuallit të breshkës. Ktu çfarë vitesh jemi pra sa janë foto të freskëta. Pas ke filluar të merresh me këtë sport. Domethënë ky është viti 3 që ti. Po, po, po. Ti kishe një trup normal. Befas, te do të merre me fitness, do të kemi një bodybuilding. Në fakt un kam pas luajtur basketbol dhe kam qenë shumë i dobët, më merr shumë aktivitete sportive të donë të vrapi etj të sportit. Po që edhe forma kam pasur, më qenë pompa dhe mos e bëra më gjithë ditën. Nuk bëhet nga zero gjatësia për të arritur këtë rezultat, gjatësia jote. Gjatësia është e veçantë sepse jo shumë njerëz e kanë
e kanë këtë lloj mundësie që të kenë një trup aq të gjatë dhe me linjë të tilla, që është një plus, është avantazh për mua. Nuk ka ke filluar ke marrë pjesë në një kompeticion dhe ke fituar dhe vendin e tretë, por besoj është një arritje kjo, sepse kaq pak ditë sa po merresh me këtë sport. Arritje dhe më shumë bëhet qejf sepse është do të thënë arritje dhe përfitim personal sepse nga dola nga një sport në një sport tjetër, ju futa një dietë strikte të tretë dhe u vlerësova për atë sakrificë të bërë. Çfarë peshe ke lëvizur nga këtu e 3 vite përpara dhe sot? Unë kam qenë 75 kg. Dhe domethënë pesha ime normale, jo në periudha kompeticion është 100 kg. Tani për moment jam 90. 90 jam 90 kg. Dhe gjatësia tek pesha jote, sepse gjatësinë e kam, vullnetin e kam. Po ti çfarë do të bëj që të heqë disa kilogram? Atë mund të kontaktosh. Direkt reklamë. Mund të kontaktosh patjetër. Jo, je trajner personal? Jam trajner personal dhe instruktor dhe trajner personal. Direkt. Patjetër. Mund ta merr të gjitha. Faleminderit. Bravo, bravo. Kemi gjitha, kemi gjitha. Dhe ti nikë. Një për matë. Pra, je kryer në një personal trainer duke patur rezultatet e para të trupit. Rezultatet, atëherë domethënë unë ushtroj shumë njerëz dhe provën e kam tek vetë. Që mund ta bëj diçka të tillë. Po mirë, kam një pyetje. Çfarë ti këshilloje gocave ti tani të bëjmë këtë pjesën e personal trainerit, të kalojmë nga Elio Fitness Bodybuilding me pamje që na shoqërojmë, me trupin që ka formuar, realisht të ndihmon gjatësia dhe trupi vërtet i formuar dhe me muskë ashtu siç duhet të marrë pjesë Elio në një kompeticion të bodybuilding, çfarë i rekomandon ne vajzave? Se nil dos njëherë do filloj me zgjatjen. Ju kanalizoj vetëm ju. Vajzave jo, vajzat shumë janë gjata, janë goxha mirë. Nuk janë të gjitha të gjata. Po të kenë vullnet, është hapi i parë, është hapi i bazë, domethënë që të bësh një trup, sepse pa vullnet, pa vullnetit, dikush është shumë e shëndosh, apo i ka disa kile tepër, vullneti duhet, sepse është... Asë njës ka kile tepër, da këtë vene. Është edhe loj mendore më shumë. Loj mendore? Fizike, pa tjetë që është loj mendore. Sepse shumë njërës vinë palese për rezultate shumë shpejta. Por që kjo nuk është sot për nesër, është diçka në vazhdimësi dhe është një dietë që të lodhin pak. Unë kam një pyetje konkrete. Po, kemi shumë pyetje. Unë kam konkrete. Ka fol fare sot Pamela. Po ti kam konkrete me Miki. Nëse unë nis sot të merr me bodybuilding. Jo, fitness. Nga duhet tani? Me fitness Nilda, mos fitness. Fitness, sot bodybuilding do. Nga duhet ta nis? Do ta nisësh, në fakt do të vazhdosh një herë. Do të bësh një herë. Qiloj do. E ke gabim? Bodybuilding. E ke gabim? Do të bësh një herë. Nilda këtu në studio. Në tregoj muskujt. I ke kapacitet. Fillim, po pra. Duhet të blejmë 10 kg urin. Jo 10 kg, shiko. Unë do të e mbaj këtë dietën strikte në varësitë e gjatësisë që kam. Pesh do marrë. Ishte propuesi kjo. Qo se unë haj 7 vase, dhe me dhe haj... Unë dhe vase, dhe tash pak më pak, normalisht, të që... Jo, dhe në varësi gjatësisë, dhe në varësi të regjimin. Dhe në varësi të kohës që... Pra, do e filloj me ushqimin. Ushqimi është baza, pa ushqim. Pastaj, nga cilat muskuj e filloju? Nga cilat muskuj... Me vrap, do të thajon. Me fillim, fillon vrap, fillon... ushtrimit përgjithshme, pasi do të bësh gati që të futesh në palesë. Pastaj të krijojmë muskuj ti Nilda, edhe pastaj të fillosh pesha. Do një periudhë të gjatë kohore që të arrish për shkak të rezultatit. Gjatë kohore, baza është diku tek 2 deri në 3 muaj që 2 deri në 3 muaj që të filloj të mund të shikoj personin në pesh. Deri për vitrinë, a rekomandon CrossFit-in Elio? Unë personalisht jam instruktor fitness tek palestra ku punoj dhe. Kështu që nuk e bën reklamën e CrossFit-it. Jam në një zonë tjetër. Por që pa tjetër, dhe kësë ke informacion, një dhe me këtë. Dhe kësë fitin dimon. Ja, shpres të da, Angela. Dimon. Si të kam ndryshuar jetë aty, Elio, sepse kam përshtypjen se është komplet një mënyrë tjetër jetese, që të dieta strikte, por që dhe nga ana shpirtërore dhe psikologjike. Është ta në ndihmo fitnesi për përbaluar më mirë sfidat. Pasi unë ju futa, si të them, kësaj punë e sot, për të ndryshuar regjimin që kisha më parë. Normalisht si çdo i ri, dhe si çdo kush në Shqipëri pëlqen para pëlqen kafe, shoqërinë, dalë. Jeta sedentare, jeta sedentare me fjalë. Tani unë dua të shoh një gjë konkrete. Me gjithë bluz. Ti
këtë muskulin e gjendje të lirë. Sa shkon muskuli jot me gjithë bluzë? Po pse me gjithë bluzë mund ta zbërthej pak? Jo, kam të bluzën. Angela ndihmoje pak Elion të na tregojë. Si Angela ndihmoje pak Elion. Okej, do të zbërthej unë. Po mirë, pra tani se mendoj që po mos kam. Elio, ti se ke problem që të shohin gocat pak muskujt kështu live, ë? Se ka problem. Jo, po gjë po frymzohet, frymzohet. Po vazhdoni, s'ka problem. Nuk ka problem si është puna ime ti, si. Anxhi, deri në fund punën, deri në fund Anxhi. Okej, tararara. Unë sem të ngrihet Elio. Okej. Se të sofë. Tani një fotosesion Elio. Tani ka foto, një foto. Bëj një foto. Tani e ke në gjendje të lirë barkun? Apo po ke rishtruar pak për ne? Apo rri gjithkohë kështu. Breska. Kjo është gjendja e imja. Tani mund të mbërthehemi. Edhe një herë pak a shumë. Ka shohim pak në gjendje të sforcuar. Mund të shohim tani. Po po, mund të çohesh Elio. Me që se kishtë e merak Nilda pjesën e... Më se ka merak e në Nilda. Do të atë prekës Nilda të për... Rohemi të ndihmojë. Mirë, shumë punë, shumë punë, shumë përpjekje dhe Elio ja ka arritur, kështu që kushdo, Elio këtë ka realizuar dhe ka bërë këtë trup për gati 3 vite, kështu që i është dashur stërmundim, tani e ka dhe e mbron dhe e mban këtë trup për kompeticionet, për dëshirën, për pasionin e tij, për shëndetin e tij. Sepse gjithmonë, të paktën edhe unë nga personat që kam intervistuar, kam bërë jo pak intervista lidhur me këtë temë, dhe gjithmonë ka merret një shkak. Një person më ka thënë që është momentalisht i palestruar, merret me fitness, bodybuilding, më ka thënë që e ka nisur sepse ishte shumë i dobët. Një tjetër më ka thënë sepse ishte shumë i shëndosh. Pra merret një shkas dhe është habitshme në fakt që Elio e ka nisur thjesht vullnet, pasion, dëshirë për të parë rezultatet e vetja e tij. Siç ka qenë në Elio, a të ngacmojnë vajzat tani që ke një truf të mirë? Po jo, Angela. Sa më ka ndikuar. Si të ngacmojnë? Po, meqenëse kishte edhe vlerë tema Nilda sot. Nilda ka më shumë jo. Anxhi, më fal se të ndërpres. Do thoja më mirë vajzat që vinë te palestra, sa të gatsmojnë Elio? Në fakt, vajzat që vinë te palestra, unë jam në një ambient punë dhe duhet të jem sa më profesionist. Ti thuaj të drejtën tani, unë di se do të jesh profesionist. Të drejtën të them pastaj kur të mbaroj me mision. Mirë, në rrugë atëre, po e lëm palestrën. Në rrugë, okay, si në rrugë kam. Sepse janë mesatarja e meshkujve nuk është se janë shumë të gjatë. Pa tjetër, jo... E me shkëve shqiptar, jemi gjatësi mesatare, por gjatësia jote të bënë që ti të evidentohesh të dukesh... Po, dhe me shikojnë... Êshtë vuajtje më vete... Me dhe më ndje, me dhe më ndje... Shikojnë, një trupi gjatë me vëmëndje si i palestrua, për si jo i palestrua. Por që kjo është një shtesë për mu që nuk marë 5 vëmëndje, por marë 10 vëmëndje. Që të gjithë shumë pozitive, më pëlqen këlloj vëmëndje. Kjo të ndimon dhe ty pasaj të arish të frymëzohesh, të stimulohesh. Mirë, ne jemi shumë vonë, kështu që besoj se e njohëm Elion kush është, besoj se ju ka frymëzuar ju për qënë dhe ju fitness nesër pas nesër, Nilda. Do kalojmë tani tek materialet që ka sjellë Pamela. Roz. Materialet roz, që ke bërë buzët e tua sot. E kam bërë kombinimin. Ku do të ndalemi, besoj se tek, po, tek showbiz-i huajs. Kemi lajme shumë interesante, me sa duket mua më pëlqejnë shumë të fokusohem tek martesa, të lidhje të reja. Nuk e di se nga t'ja njësë më përpara, të them të drejtën, kemi shumë materiale për të diskutuar. Do thoja me Katy Perry-n dhe Orlando Bloom. Janë të dy... Po, më në fund. Tani, një lidhje... Ka një 700 vjetë të përishim dhe se këtë Jo, burime në fakt, ju të mjatë, të huaje, që mos mendoj që flasë më Orlando në këtë rada. Thonë që po bëjmë plane për martesë, kështu që mendohet që nga 2016 kanë të rishë mos e këput, në fakt, por që mendohet se do kenë një dasëm së shpejti. Mirë, shumë mirë ka menduar dhe mendohet. Janë një qikë shumë lezeqëm, në fakt, dhe shkojnë shumë me njëri të tërin, do thoja onë. Mua më pëlqenë dhe më kam pëlqyër historikisht videoklipet e ekipit. Po, dhe shumë e veçantë, është tipike, shumë e veçantë, angleze. Po, ndërkohë kalojmë të dikush tjetër, do thoja për Nicki Minaj, nuk është një lajmë shumë e mirë, më në fund zbuluam arsyen e karakterit të saj që është kaq gërnjare, pak e keqe,
po, por ka një arsye, për fat të keq, atë ka pasur, ja ta siguroj unë që e ka, sepse është duke bërë një dokumentar. Jo, nuk jetoj me Nikin, okay? Me Niki Minaj, se kemi një Niki këtu. Jo Minaj. Po. Por që ka pasur probleme kur ka qenë re në adoleshencë me tjetrin edhe me të dashurin e saj, ka qenë përdhunuar. Kështu që, po. Kështu që për këtë arsye ajo ka një karakter shumë të fortë. Ekspresivitet tjetër të ashpër. Është eksplozive, është eksplozive, po, ka ndikuar shumë dhe është aktualisht është duke bërë një dokumentar të titulluar Queen, dhe është duke folur lidhur me jetën e saj personale. Këto fenomene. Kjo ishte një nga më të veçantat e saj. E kuptoj. Kalojmë te Dua Lipa, është Dua Lipa tani. Ajo që na bën vazhdon të na bëjë shumë krenar. BBC-a ka thënë që e ka listuar atë një ndër femrat më me ndikim në botë, e ka listuar një ndër femrat më të suksesshme. Është shumë e vogël dhe ka arritur që të arrijë një famë botërore dhe është vazhdon që të jetë thjeshtë. Kjo e bën më të mirë. Është shumë e mirë, po, është shumë e mirë, është thjeshtë, fitoi edhe tek Brit. Dhe te Brit është Bibi Rexha. A është vërtet që Bibi Rexha po përpiqet të bashkojë Rita Oren me Duan? Po mundohet, por që gjithsesi Bebe vazhdon që të jetë me Ritën, kështu që nuk është se problem shumë i madh nëse nuk do. Do donin që të bashkohesh me shqiptarët, po se kontari. Është shumë e vjetër. Tani ku jemi? Tani jemi te Loriku. Atëherë Loriku po shpreson që të bëhet sërish me një tjetër, të bëhet sërish baba, me një tjetër bebe. Si po shpreson të bëhet sërish? Sepse i kanë plan, i kanë plan, nuk ka gjë. Nuk ka gjë për momentin. Po i kanë gjetur dhe emrin vajzës, kështu që mendojnë që do jetë vajzë dhe i kanë gjetur dhe emrin. Kështu që do quhet Enkeleida. Po mund të jetë vajzë? Shiko, ditët e sot me Niki, të mësojmë pak, ditët e sot me bën me plangjërët, shushë, nuk i dje. Shumë mirë planifikimi familjar, tani. Êshtë diska shumë veçante dhe kjo. E fundit këtë do të ndalim? Unë do ndalë është atë e Cili. Qërë ndodhëm? Atërë, qërë mund të thoni Cili dhe Albani? Qësë ndalë Albani ti për shumë bëllë, apo të Cili shumë e bukur, pra, ha. Jo, më përqen Albani. Më së skri, Anzi, më së skri. Atërë, më në fund e kam pranuar që janë lidhur bashkë. Tani, të gjithë e dinim, po që gjithë si ajo të rgoj një unas në story në saj, para disa kosht, dhe presim një martesë. Tani është një tjetër nuse. Në horizont dhe me zipu presim të shofim dhe Cilin. Tani është një tjetër dhëndër në horizont. Elio, ti e ndjek showbizin? Meresh me këto lajmet në Instagram. Po në një të famshëm, keni aty tek... Te palestra ime? Se si jam shumë interesuar. Po, palestra ime ka shumë... Kush për shumë? Në fakt aty se vidhët Luana. Urdhëro? Luana ndjek? Luana, e bëjmë abonimi? Po, transdotë e bëjmë abonimi. Dhe në shumë të tjerë. Vetëm Luana, apo? Së ta interesan Luana? Albana Vokshi të tjerë. Vazhdo. Albana Vokshi. Vazhdo. Të fletë Albana Vokshi për të antë atje. Jo, nuk e kam bërë në devistit. Duhet të ambyllin transmitimin, nuk vazhdojnë dhe... O, duhet e kësë të më për para, Elio. Jo, të përnë dhe vitë të bashkë, ka lëfë që bukur, një fundjavë të bukur për gjithi që në ndojqët. Shëtë për të atë me bëjo.